Une në studime në Beograd e lash farmacin, pas 2 viteve, e lëshova farmacin, e studiova psikologjin, e lash psikologjin, e studiova frangjishten një vit, shkova në Belgjik, e u ktheva, e lash frangjishten, dhe në fund, në zona vend, në fakultetin e albanologjisë dhe letërsisë gjuhës Shqipës, e kisha tash under ti tregoj tregimet e gjyshes, doja mu bo shkrimtore. Në Beograd kanë qenë vitet e shumë të bukura të jetës teme. Në atë periudhë, ish Jugoslavia nuk ishte në marrëdhënie të acaruara, do më thonë, naturishta, mos të harrojmë se familja eme ka qenë e persekutuar qysh prej fillimit, mirë po, unë nuk e kam ndi atë persekutim, për arsye se në kokën time nuk kam pas asnjë ideologji përtej lirisë, nuk kam pas ideologji politike dhe nuk jam marrë me çato sende. Si artiste kam qenë gjithmonë e unt për me zbulu artin edhe njeriun, atë që ka gjyshja e me ka dorështë unë të bëhem. Unë vazhdimisht kom kërku të bëhem, kom kërku të angris nivelin e vedijes për te kufive të një njeriu të rëndom, të bëhem diçka shumë ma tepër se që një njeri e rëndom. Ishte jeta për mu vetëm me ngronë, me flejtë dhe mu martu edhe ishte, nuk ishte e mjaftueshme, unë kërkojsha diçka shumë më tepër. Në Beograd mu themelun ato themelet e diturisë fillun në Beograd. Do më thonë aty shkojsha në teatrë, operën e zbulova, opera shumë fascinojke, teatri më fascinojke, filmi, unë bashin festivalet e filmi, gjithë isha në shoqninë e artistëve të Beogradit, në teatr, isha antare e shoqatës Përpjekja, shoqata Përpjekja Shqiptare, shkryjsha për gazetën Përpjekja, isha antare valtarve Përpjekja, neve udhtojshim në krejt Jugosllavinë, une isha shumë valtore e mirë dhe luajsh e kisha pasion me vallëzu edhe luajshim profesionalisht si nga me Përpjekjen. Gjithashtu në Qvaqje isha në teatr Përpjekja, do më thonë nga aspekti shqiptar, une i takojsha grupit Përpjekja në gjitha sferat e artit dhe kontribuojsha si studente. Gjithashtu botojsha në gjuhën sërbishte edhe aty fillova të ngritem. Si shqiptare nuk kom pas problem se une ju jepsha përgjegjen. Do me thonë, kur shqiptarët shiheshin atëherë vetëm si pastrus të rrugëve, une nuk isha pastrus e rrugëve, une isha një fëmijë i prindëve të pasur, neve kishim banesën me qira, neve kishim tesha shumë të mira, neve studiojshim, do me thonë kushtet materiale i kishim shumë të mira dhe na nuk e ndishim vetin sikur njerëz që ishim pastrus. Une nuk identifikosha me pastrus apo me bukpjeks. Nuk e, edhe isha në gjendje t'i luftojsha ato koncepte kur thoshin, kur ma bëjshin ata mu, krej shqiptarët jo një, ti je ndryshe, une e luftojsha ata, nuk jom ndryshe, na jemi gjithë shqiptarët, jemi një, edhe jemi gjithë mirë, edhe ju ke jeni pastrus, edhe ju jeni bukpjeksa, se na dalloni, a? Edhe une i luftojshe, ata kërkojshin folje, se isha në gjendje, njojtin nivel, mu balafaqu me qatë racizëm, apo diskriminim të asaj kohë, që unë nuk e kom kuptu dhe sa nuk kom të shku në Amerikë. Kur kom shku në Amerikë, edhe kom kuptu diskriminimin ndaj zezakve, ndaj Amerikan, indianve të Amerikës, e kom kuptu që edhe na pas kem qenë të diskriminum. Për arsye se kur i shisha që ka po ju ndodhë aty në thësha, po edhe na që to e kem përjetu, po edhe neve na ka ndodhë që kjo, edhe vedia ime patriotike ka fillu në Amerikë, jo në Kosovë, jo në Serbi, ka fillu në Amerikë. Në Beograd e kom jetu një jetë boheme, ku në për çdo
nat com dol me artista com o tu com você vó é estudimet cancen rango e dois se me can interessou as bac para as suas cancen eu sou uma atractiva se dá uma se com cru João Stipe da Letrazin em catedra na João Stipe em Belgrado de com me nisso é chashor nem me não tinha tal letras o hap nem vend student exchange em dream studentes me American për më shku 3 muaj me mësu gjuhën edhe me punu vetëm 3 muaj. Dhe unë e shfrytëzova atë rast, me qenë se doisha më shku te Mickey Mouse. Krejt jetën e kom pas fantazi më shku në Hollywood edhe më bo aktore, a më bo qashtu diçka, më rrinë televizion natyrisht. Mirë po, më riva une, në Amerikë shkova, në aeroplanë, e bona një pakt me vetë vetin, qka du me bo une në Amerikë? Aktore gjuën se di mirë, akcentin e kisha shumë dhe anglishtja si shte shumë i mirë, 50 fjalli disha krejtë. Piktore, a i jeta shumë e vorfun si piktore, duesh me vujtë shumë për me dojnë si përfoqe. Valtari kisha shtu do kila nuk bon. Nuk bon aktore, nuk bon valtare, nuk bon piktore. E me poezi, kur kush nuk kam bo pare me jetu, me poezi nuk bon. Hajtë se po buna shkrimtare. Shkrimtare ndashta madhez. Edhe e vendosa në aeroplan, mu bo shkrimtare. Kur mbritëm në New York, kur mbrita në New York, New Yorki ishte magical. Shpijat e mdoja, dritat, krejt natën. Edhe unë në New York, ndajta 4 ditë, naturisht i kisha $50 në gjep, që mi ka dhonë gjyshja, që ato i rusha, edhe 50 fjallë anglisht, me që ato kom bri New York, dhe senin e parë që e kom blej o konë Mickey Mouse, Maicën me Mickey Mouse dhe sahatin me Mickey Mouse që i onkon $40 në atë ku edhe i hargjita krejt edhe tash metën $10 e bileta me shku në Upstate New York që a isha jo vendi ku na qunë me punu me një hotel të plegjve mu mëra me punu me një hotel të plegjve që futa me ato hasidik që e unë ata që fut edhe une as kisha për bilet pare, edhe ty hec rrugës i gjeta $20, ku qëfar gëzimi, i gjeta në rrugë $20, edhe bleva biletën, edhe shkova në atë hotel upstate. Puna ime e parë, mi ndrejq dhomat, njerëzit me kolica, që janë hendike punë, mi qu në dining room, ato ku ushqimi hajt, në salën e ushqimit, edhe mi arë këtu pleqtë. Edhe une 4 muaj punova aty, edhe ishte një eksperiencë shumë fantastike, për arsye se që fut une nuk i kom ditë që ka jonë, nuk i kom pa kur, nuk i kom njoftu kur, edhe me qenë se une isha muslimane, kur e kuptova që ka jonë që fut, me ndova ndashta ata kanë me murejt, mirë po ata ma dhanë dashurin te për të madhe. Ata më dhanë qaqë shumë dashuri, qaqë shumë mirë kuptim, qaqë më mësun, mi marë hapat e para në New York. Për shembul, une nuk disha kur ma jepshin $1 bakshish, une thësha jo, na e kemi për të radit, nuk banë, une të qoj ty në sol, jo, nuk banë. Edhe ajo zoja hotelit ma boni, hej, ti pas keme qenë fukara krejt jetën, pëse se merë këtë bakshishin? Ha jo, e kom për detyru në mishty këta, nuk bon. Thot, meri këto bakshishet edhe ami mu. Edhe une, bjerë mi mu bakshishat. Tash une i mersha bakshishat, ja qojsh asaj. Ajo, mi mledhi $2000 bakshisha, mi mledhi mu, se une, me këtë moralin tem, traditen, gjyshes teme, e përdorsh atje, nuk dheste. Mirë po une përdorësha, për njëherë fillova mi rruj traditën e gjyshës teme. Në New York fillon avanturat e une vendosa mos mu këthy në Kosovë, dhe në New York fillon avanturat tjera tjetës, u dusha me jetu, u ktheva në New York prej ati fshatit me $4000, edhe për njëherë
shkova në Bronx me jetu, ku jetojnë gjithë shqiptarët, e kisha një, e mora një banes që aty të shpraz, e kisha një typewriter, makinë shkrimit, e kisha një makinë shkrimit të vjetër, edhe e vendosa që ato 4.000 dolar i argjita me prodhu një gazet që u quke zëri studentit. Edhe ishte zëri studentit, une po shkruj për Michelangelo, po shkruj për filozofet, Gandhi, this one, that one. Nese, po shkruj për shumë sene, për cilt komuniteti shqiptar atje, lidhje s'kish, as që kish, as nuk kish nivel, as dëshirë me mësu, po une po dune me mësu ata për filozofinë. Edhe i hargjita krejt pare të shtypa gazetën me 100 gabime, edhe shkojsha derë për derë mishit ato, ajo gazet nuk i boni ma shumë se 20 dolar pare, edhe i hupa krejt pare të naturisht, një numër dule dhe vdicja i numri parë me pare të mija, edhe shkova u bona kamarierë se duke me ungëra, s'ka problem. Edhe qështu fillun avanturat të mija në New York, fati me qoj, ta gjoj një punë, mi rruj tre fëmijë ku ju kishte vdek nana. Ishin ata qifut, edhe ai baba ishte avokat shumë i famshëm, edhe murën mu në punë. Une fillova me krejt dreqnit e mija, për shembol, intervista, s'kisha qka me vesh, edhe i kisha një par pantolat zeza që ishin bo gotit për himta, ato pantola, qysh me shku një intervjis me këto pantola, i loga, i bon atë lakta, ato të lakta, dzeza, u dokshin dzeza, i vesh atë lakta. Kur po shkojmë një intervjis, nashtin me një dhom, krejt ka uqat e bardha, kuku, non, qysh mu ullën ka uqat bardha me pantola të lakta. Ulla me pantola të lakta, ta shti duesh rolin mi mbajt. Edhe më pysin ata mu, a din me zi, po, qka din me zi, ndërkomtare, gjela ndërkomtare, qfar ndërkomtare, italiane, greke, turke, e qfar gjela italiane, a spageta, ha, a qka din turke, a musaka, a shumë bukur, edhe une qështu po foli, po dok na fantazi, aty në intervist, mas 5 dite më lajmërun të kanë pranun punë. Erdha una me punu, shpia shumë e madhe, kauqat e bardha, 200, një i bardh, një i zi, 3 fëmi, fantazi, une lidhje s'kom me zi, une lidhje kur si kom zi, 2 vojë, lemo, diçka tjetër. Edhe, mirë po isha njeri par, i bardh, cilin ata e kam punësu, ata ishin shumë të lumë të në që nuk isha zezake, isha e bardh, isha nga Evropa. Ai avokati e din të historinë, e Kosovës ma mirë se une, dhe kishte librat e gjithë opresionit, une që aty e kom su historin e Kosovës, kështu, taman për taman, kush kone ka vra, kure ka vra, persekutimet, vujtjet, i kom su të qifuti në shërbim tina. E qka po ndodha e gruja vetë, po ma bon mu një ditë, a dim se të kena marë në punë ty, ha? Ha, sa se nuk i dhim të shumë se a ditë kur ki ardhë prej drosë je pëshur në kauqat tonë edhe o doshtë mi marë, mi fshi kauqat, se unë i thomë unë si jom pëshur, po i kom pas bandolat i lakta, se s'kom pas bandolat mira marë në intervista. Si do qoftë, ajo ka qenë avantura i me parë. A këta fmi, fmi të këti avokatit, ishin shumë dashur fëmijët pasunikëve. Me qenë se unë jom rrit njësoj në pasuni, une nuk e kisha ndjenjen se une isha ma ullë se ta. Une e kisha ndjenjen shumë të madhe edhe ju tregojsha tregimet e gjyshes. Ata shumë dashurun mu edhe unë i dashurova ata. Edhe une e thisha gjyshen në telefon me më kalzu qysh mi bo qyftet, qysh mi bo këto, qysh mi bo ato. Edhe atëherë erdhen, e mësova me zi, ty u zi atyne, unë e mësova me zi, sanet e gjyshes, ka dalë dalje që shbojt pitja, edhe ata u tranoshin mbas ushqimeve që ju bojsha unë. Kjo ishte një familje cilën une e adhurojsha për arsy se ishte si familja jeme, po nuk ishte me dhunë,
ishte e dhimshme se ju kish dek nona, ishte e pasun, si kur e jamja, por ishin të ngritun dhe gjitha qashtjet u bisedoshin rreth tavolinës. Do me thonë, une e transformova atë dhimtën teme që kom pas me familjen teme, në këtë familje artificiale që ma plotsoj dhimbjen teme të ndarjes prej familjes teme. Edhe u sjellësa si antare e familjes. Mirë po fati jem, ishte pak ma i dhimshem se fati, ishte ashtu e kisha fatin. Një dit, une isha të shku në shkollë me mësu Hebrew, gjuhën hebraike, edhe shumë mirë e shkruisha, dhe fillova me shkru poezi në gjuhën hebraike, dhe punojsha ditën aty me ata fëmije, risha në mramje shkojsha në shkollë me mësu gjuhën Hebrew. Ty e kalu rrugën një natë, e më shkel kerim. Edhe kjo ishte një përjetim i para pam, diqysh e kisha një ndjenjë që ka diqka me ndodhë. Edhe ma mësho një kërë rrugës të ardhë, une mundale në komët e dita që ka me ma mëshu, edhe pata përjetimin e vdekjes para vdekjes. Do me thonë, mu mdull shpirti prej trupit, para se me mra kerri, edhe përjetova unë ato, e posh krejt planetën, e posh shpin ku kom lindë, e posh shpin ku pojetoj, e posh trupin tem, edhe mu duk shumë trupi vogël, edhe mendova, ku kua që aty pas na qena, edhe ishte krejt si kur sy, e shishe krejt po trupi lirë, nuk ishte mo trup ku fizimi. Edhe për një herët ma futi keri, rashë mbi kerë, ndër kerë, mbeta ullëne, edhe një zo i të mërshëm, e më tha, go back, shko mas. Unë e thash, zdu me shko mbas, edhe si fia flokit një farë drite, a është imaginat, a së është imaginat, vetë nuk e di, po kur nuk më kalon kjo ndjenjë, si fia flokit, e hini për sëri në trupin tem, edhe une e qela sytë, një njeri më kishte kapë me majtë, une janë gjita që shtu për setër, edhe i thash, I believe in God, besojnë Zot, edhe a i ma bonim shëlegojen vla, besojnë Zot, kur s'po të ndalë, vishë më shëlegojen, edhe më ratë pak shkova në koma. Në koma kom qenë 4 orë, edhe koma e majtë ka qenë e shkatrume, humbja e ndëgjimit ka qenë 40%, rruzat e shpindës kanë qenë damtume, shpindës poshtë, dhe une isha paralizu prej belit e të poshte. Dhe ndajta në spital, një vjetë e gjysë. Në spital më bo në operacion shumë herë, komen ma drejtu në diqyshë, se ka pambetun e ndalëne, në shpind kom qenë ratë një vjetë e gjysë në spital, dhe shumë më mërzit shë në spital, nuk më isha mi pranu fatin që u shëndrova në një trup pa jeta, risha e prej belit e të nelte isha shumë e bukur, edhe shoqnia vinte me mpa, edhe flok të gjata i kisha shumë, kam qenë e bukur si ere, edhe une vëtë qesha bëjsh hajgare, edhe ata vishin me marktu, rishin me mu në spital, mirë po prej belit e të poshtë s'ko levizje. E unë në spital bëjsh shumë maskara, qështu, hajgare, e preksha pullat e vëfati jem që i kom qenë në Amerikë, ato spitalet si hotele, a? Unë i preksha pullat e ndimseve të mjekut, i qojsha kom të nelte, thësha levizën komt, ata mabre se kemi një qim punë, mos në thirë, levizën kom. Mjeku thë, më patë thonë që s'kom me mujtë me hecë pa karocë, nëse ullëm karocë, nëse boshti korizit në regulohet, nëse mrim ullën karocë, është fenomen. Edhe une ja bëjsh amjeku ti e ki gabim, se mu zoti qështu së më ka bo, une duna mu qu, se kom shumë punë me bo. Edhe une, mas një vjetë të gjysë u qova në karocë, me krejt fuqin të eme që e kom pas, edhe fillova hapat e para, kur nuk i haroj ato hapat e para, do me thonë, mi ka marë 45 minuta mi bo, vetëm një hapë të parë, vetëm një hapë,
trupi nuk shkojke. I majnë mend lotë më pikshin e ndirës, të më pikshin ato dy, ishin dy hekra që shtu në terapi, edhe unë u dusha më mbajt, e hapi, nuk shkojke, nuk shkojke, nuk shkojke. E më ka marë 6 vjetë me mësu me hec, kom hec, për sëri, me hekra, kom qene lidhë në priktu, deri në këto kom poshtë, edhe kom hecë qashtu, jo më këthy në atë shpine aty në ku punojsha, më kanë pranu, edhe qashtu kom punu, qashtu kom shku në shkollë, mu hapen dyrë të shkollave. Një ditë shkova, këtë djali u rritë edhe gjashua, edhe u regjistru në Sarah Lawrence College. Edhe une shkoj me ja shpalu teshat e ti, se ai u shkoj në Sarah Lawrence, edhe me babën e ti po shkoj me rahatu djalin në college. Edhe vi une në college edhe dashurona në qatë college, ajo është qaqi bukur ish, ama si në prala, ato shpia, ish një gura, aty jo mull, pokoj, pokoj, pokoj. Une me ato, jo, endes kishte qenë, s'paska ndodhë aksidenti, kjo dë viti por, edhe po ndodhë, po shkoj une me rahatua djalin, edhe jo mull pokoj, edhe ai baba i vetë po ma bom, se po qanë, po thamë, po kjo shkollë është për mu, une jëmë fukara, qesht, gati shërptore, ai ma bon, po kur nuk djetë malush, kur nuk djetë, që shtu më thirke malush, edhe, une i thamë, zbaj gara bre, ej, une as letras kom, as pare s'kom, as anglishtën së dijas, psh, kjo ondër, qyre djali jota, edhe filloa me qojtë, nese, atë natë, ja qënë zoti një dhimë të kresë ati avokatit, edhe ja bonë, e së mundet mi që krytë. Edhe e ta kishin me familje, me shku festen, freshman, me festu ardhjen e studentave. Edhe gjashua ma bonë mu, parë zotën, hajde me mu, se tonë e kanë nonën e babën, unë e korkon, hajde me mu. Edhe unë e thomë, okej, okay, edhe shkoj unë aty, me hunger papare, me pi papare, të pi avna të bona top, kështu, top pja, pit, fitil. Edhe ju thomë unë atyne, unë e di mi lujtë Mozarti në piano. Ok, qëfar Mozarti kur si kom rap pianos, jo më hip unë si hajvan për ja bi pianos. Amerikanët jonë shumë të mira, ata jonë të butë, edhe pse shojnë që je budol nuk të prishin. Edhe unë e përja bëjë, this is Mozart, ha? Kjo Mozarti ata po bojnë me kry, very good, very good. Qëfar Mozarti e zot? Edhe një profesor, më she mu aty, ishte shkrimtar edhe fillon me bo muhabet me mu, edhe 5 orë unë e kom bo me Allen Gorganës muhabet. Qka kom fol, nuk e di, pit jom kon fitil, nuk e di. Nese aj mu më ka thonë, I love your mind, ma ka bo e du shumë mendjen tonë dhe, ani bofer, a ki dëshirë me studiu? Thëmë, po që s'kom dëshirë, s'kom pare. Thirëm për 3 dit, do t'a marë scholarship, du me t'pas në këtë shkollë, a i ma bo një qatë natë. Une, ma dha kartën, për 3 dit mu më shkeli keri, edhe u kry, mu abeti, edhe në bas një vjetë e gjysë, pishe, Allen Gorganës pishe, gjash, edhe pi thot, ku është ajo gruja që jo konë me ty në parti? Thot e ka shkel keri, a bre bjerë se i djegë scholarship, nëse nuk vjen për 6 muaj i vazhdon, 2 vjetë vazhdon scholarship, nëse nuk vjen i djegë, edhe më thirë mu gjash, please kam, hajde, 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 se po donë me të po Allen Gorganës, une me shtoga, e lidhne me hekra, kur më ka paj, mu ka kajta, une, qa u bo, thash më shkeli kjeri, qa jo mbet, okej. Okay? A ki ma në shkollë, ka ma në shkollë. Do me thonë, jeta jeme ku mbaroj, qatë moment, fillojnë qatë moment, për sëri, u hapë shkolla. Une tash u dusha, o zotë, qysh me orën që shkollë se ondëra, sish mon lidhje s'kish trupi, nuk ish me rënsi i trupi, qysh me orën që shkollë, qysh me orën që shkollë. Edhe, Janisa, më qëshin për çdo ditë në terapi në spital, ishte një kish atje, edhe tash me qifut e kryva, tash fillova mu marrë me Kristian. Kisha ishte First Baptist Church, ata e thirshin,
Edhe une vishin mershin me kerë, vullnetarisht, më qojshin atje, më vishin kish, më shqeshin, edhe na, une Biblia në mësova përmendja, e mësova krejt, punë të Krishti, dhe do shamu bo si Krishti, se Krishti është elementi ma i bukur një teme, ishte shumë i bukur, ishte dashuria e vërtet, edhe une tash me Krishtin shoku buna, edhe i thash une jam u bo si Krishti, asko Krishti ka me mshëru. Edhe, si do qoftë, ai njeri që më qonte me kerë, une pokoj një ditë, qa ki, valam, kanë dhonë scholarship, e më duhet mi pranu, e nuk i kom $1,500, mi pagu, se u dushe mi pagu një pjesë, adhe ai ma bjen $1,500 qekon, dhurat për Christmas, ma bjen prej grus ti edhe atina, donacion. A, kjo ndodhi, tash si kisha $10 që mu duke më shku deri në shkollë, prej New Jersey deri Brownsville, New York, u duke $10 mi pagu autobusin e trenat me mri deri në shkollë. Edhe une përshkoj $1 kisha në gjep, përshkoj me një diner, mi pi një kafe me dolarin e mram, se jeta jeme, tragedi gjithmonë, tragedi në bas tragedinave, edhe pokoj. Po më veta i njeri, qa ki? Qe, kom fitu scholarship, jam pranu në shkollë, që kjo njeri më kap $1,500, që $1 kom mbet, edhe une s'moj me shku në shkollë. Jeta? Nuk bon. Qysh bon? A ki mundesh me punu? Muj me punu. Une s'po muj me ecë, po pi thoma ti muj me punu. Ani, hajde në katër sabojt, ne esën mi qelë që to. Mi qelë diner, mi qelë qatë restoranin. Okej, okay. E vi une në shpi, kur vi në shpi, gruja kujshis del. Sinkronizimi i ngjarjeve. Ndel më thot, më ka dek baba, edhe po du mi shpërndo krejt senet e babes, a pidon qëtë biciklet, a din se nashta ta ushtron kumen. Ani, une në biciklet, në majet, prej majes bregit, në biciklet, rrrr, të pushte, diner në fund rrugës, aty rrrr, të pushte, në biciklet, në katër ca bajt, une para diner, para restoranit. Nese, kur kom bri aty, a ishte greka, krejt me anë miqë kom pas punë, mirë po, anë miqë mu nuk më kanë bo, anë miqë se kom më kanë deshta, zdi si kom këqyrë si anë miqë. Kur po hi aty, a i bil, i ka qitë krejt tullat, rrëth shankit, ku une me majtë komen që e kom pas, që të komen, kom pas thyme, me majtë aty në tulla edhe mos me livrin. Edhe i puna jeme ka qenë kjo, mi qitë Coca-Cola-t, që shtu, koma më rike aty në bi tulla, shtogat i qitë sha poshtë, me këtë komen e djathë unë pështetësha, në shanë kërisha që shtu, i merë shapjotët e për lyta, i kësejsha që tu i merë ke ajë njeri, edhe Coca-Cola-t i shprasësha. U bona une me $80 në dite e tipa mi jepshin njerëzit, kur kush nuk shike që jom sakat. Edhe, në dy sahati, e lëshoj shapunën, i mërë shashtogët, bicikletën, në taksi, se së muj shamë në gjitë me bicikletën në breg, në taksi të shpia, ta shi punojsha për atë aktoren e famshme, e patalshuat familjen, të Olimpia Dukakis, edhe ja rruj shafmit edhe i bojsha me hongër. Edhe Olimpia si shte shpia, une i bojsha me hongër. Prej dyve dhe në katër, ja bojsha silen e fmive të Olimpia Dukakis, jetojsha mbi garaj, për arsy se garaja e ka pas një dritore, ka pas një dritore e gjomit, ku vinë të hana, e une shtratin në dëra dritore, e këqusha hanën edhe yjet, edhe vinë të drejt, mukshtu. Une shkrysha poezi edhe shkrysha. E për qatë dritore, jetojsha në qatë garaj, pa banjo, pa kurgjo, edhe vetëm përshkak qasaj dritores. Si do qoftë, në katër, hetësha deri të autobusi me ato shtoga, me libra në shpinë, e mërësha autobusin me shku prej New Jersey, New York, 45 minuta, në pas mërësha New York, e mërësha trenin në tërësor prej përëndimit me shku në lindje, trenin tjetër me shku në Bronxville, dhe një orë para gjashtëve, 35 minuta, në ora 15 në gjashtë isha në stacion trenit në Bronxville e mërësha taksin, prej Bronxville më shku në fakultet, prej gjashve dhe në në fakultet, së njajta këthim të shpia në 12 natës, isha në shpi 4 orë gjumë. Kjo ka zgjatë 2 vjetë gjysë. Gjatë shërimit, trupit, gjatë studimeve, u buaj
ajo studimi jam u bo ikje nga realiteti shumë i ashpërt i Amerikës. Do më thonë, pa letra, pa pare, pa shëndet, pa familje, pa kërkon, krejtë fundi, fundit. Edhe kjo ishte fenomen që une kisha miq shumë, edhe i kanë këtë bukurin e qëti fakultetit, e kryva para gjash, gjash e ka kry një vjetë në basmeje, une e kom kry fakultetin with me, me shpërblime, dhe torë 1985, kom fillu në 83, në 85 e kom kry, edhe në 86 kom fillu master New York University, edhe ajo gabimisht ka ndodhë që ashtu me mu, se i kom qu për letërsi, ata më kanë qu në art, edhe une i kom kry performance arts, artet e teatrit, që ka di une, qysh mi thonë, e kom haru qëtash, qysh mi thonë.